Pas afronjojave rrethimi të fshatit problematik të mbjelljes së ashashit, policia njofton se ka deportuar më në fund në Lazarat, duke nisur dhe operacionet anti-kanabis. Mësohet se në orët e para të mëngjesit gjatë kontrollit të befasishëm në lagjen Bregu i Spilos, janë zbuluar 600 fidan në vazo, gati për të mbjellë në parcel. Gjithashtu janë sekuestruar edhe 100 kg marijuan. Lënda narkotike është gjetur në banesën e Xhelo Rabit, 59 vjeç, i cili është vënë në prangat e policisë. Mësohet se në komisariat është shoqëruar edhe bashkëshortja e Rabit. Në operacionin e koduar Kubiku, u angazhuan veç efektivëve të Gjirokastrës edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe Delta Force. Policia bën me dije se do të vijojë kontrollet në fshatin e Lazaratit. Prej ditësh në hyrje të fshatit është vendosur një post bllok që kontrollon hyrje-daljet në këtë zonë. Javën e kaluar u shoqëruan mbi 170 persona, burra dhe gra të punësuar nga kultivuesit e drogës në Lazarat. Pak ditë më parë dhe vetëm me 24 orë diferencë, drejtori i policisë së shtetit Hysni Burgaj deklaroi një herë se policia do të hynte së shpejti në Lazarat dhe të nesërmen sa atje gazetarët mund të filmonin, pasi nuk ishte asnjë parcel të mbjellë me lëndë narkotike. Ne do të kemi së shpejti ndërhyrje dhe në gjithë tokat publike, në gjithë territorin e fshatit të Lazaratit. Doni filmoni dhe i sot nuk pasi. Lazarati i pagëzuar si fshati i hashashit bëri buje edhe pas filmimeve të disa turistëve holandezë, të cilët hodhën më pas në internet pamje të rralla, ku edhe fëmijët për të shkuar në shkollë duhet të kalonin përmes parcelave me kanabis.